Policia e shtetit ka prangosur dy persona të dyshuar si pjesë në vrasin e Gentian Betia si ekzekutuar pas ditën e 15 marsit në banjesën e ti në Fushkruj. Pas bërthimit e intenerarit të ekzekutorve pas njërjes për mes kamare të siguris në zonë, policia ka mundur të vjet në gjurme të autorve të dyshuar, dy prej të cilve janë prangosur. Të arestuarit janë e Dison Hagiu dhe Ilir Beqaraj të dyshuar si bashkëpuntor dhe personat që kanë dimuar autorët. Si pas policisë, autorët kanë shkuar në shtëpin e Gentian Betjas ku kanë kryer ekzekutimin e ti me një mjet tip landrover diskover në gjurë të zezë. Më pas janë larguar në primet aksit Larush Thuman dhe në fshatin Hasan ku kanë diegur ato mjetin tip landrover. Nga verifikimi i kamerve të sigurisë, policia ka identifikuar që autorët nga fshati Hasani janë larguar me një mjet tip golf, po në gjurë të zezë, duke hunë bërgjurëmët në fshati në Syri TV ka siguruar dhe pamet e mjeti tip golf në levizje. Nga verifikimet e policis ka rezultuar që mjeti tip golf me targa B 960 GG është në pronsi të Edison Hagjiut, me origin nga Kurbini. Gjatë etimeve, policia ka konkluduar se mjeti golf është përdorë dhe nga Idir Beqaraj, dhe për këtë arsye është bërë arestimi i të dyve, teksa janë marrë në pyetje në ambjentet e policisë dy të arestuarit, nuk kanë dhënë informacione dhe nuk kanë pranuar të bashkëpunojnë me policinë, ndërko policia e tiranës për vjonë hetimet për zbuluar autorët e njëjarës së gentë janë betjas. Edison Hagiu akuzohet për sigurimin e kushteve dhe mjetëve materiale për të kryer vrasje, dërsa Ilir Beqara i akuzohet për mbajtje paleje dhe prodhimi armve, armëve shpërthyës e dhe municionit dhe falsifikimit të dokumenteve. Gjatë kontrolit në shtëpin e lirë beqarajt efektivet blu kanë gjetur dhe sekuestuar një armë zjarë i pistolet me mbishkrimin Valter me 8 të fishek, një armë zjarë i e Markës Benelli e cila mbaje me leje në organeve të policis, një brez me 29 fishek armë zjarë i dhe një pashaport e Republikës e Kosovës me foton e lirë beqarajt.